pan gozor. Vem că bocem e ni plan që vështesim dhe ne nga i pamja në kushetore në të tjene më njështë e gjithë këtë sistemi të paratët në tjera shkollet e bëndit në një kohë të arsyshme. Por duke qenë se për herë të parë futet mësimi i teknologjisë që të kasë të parë, duke qenë se për herë të parë futet në këto laboratorë smart, ne e pamë fundës që të dojmë me një miqin që të tjetë dhe pëllotë për parë si do në shkollet. Dhe pastaj me një herë do shtojmë të shtojmë të tjera. Ajo që është temelore, është që të partjave dhe dhjarë të si më të rikurve, sa ta ka së pare që të fyrë në një faz të përduar të prodim dhe për mes asaj e biturie të bërë të aftë për një tretë punë të fletë tjere dhe kjo është dhe i qëllimi. Tërko që si shkejmë forër, ne do shtrimë në tutje gjithë programin e prodimit në bashkëpunim me si përmarjet në mënyrë që të kryojmë një shtres komplet të rejtë, cila ka filluar të temi fronësohet, po ne të nëzizim fëqishëm të brënda një periullet arsyshme për 2-3 vjetër, që kemi një numër shumë konsiderueshëm të rinj, që janë kursuar një trek komplet të tjetër, që është tregu i punës online, në që ka të ardhura shumë të lartë të ardhura në rrëllet të punëve të tjera. E është pikë sa jo, në në jështë më ndohë, është që kofuqen të një bashkë në gjitha pikat, ose porinë në gjitha pengu që kërën e të dyllin e informacionin të biteknologjinë. Dhe në kemi tumën, që ta një rritë e tjerë zakon që është interesit për fëmijët, është Akademia Kodimit, janë këto programe që fillojnë tani në laboratorët e elementaritisë që në klasë parë, fillojnë në muaj më vonë programin e inteligencës artificiale, në për gjimnaze, do në po të shikosh, është kryuar një mikroklinë, do në të cilat gjitha së bashku, dhe japim të një uri që sa t'ju. Të Akademie Kodimit një e të një korenjore shumë nga një fakt tjetër, gati 100% e aty e që mbarojnë, me njëherë punsojnë dhe punsojnë me rogat 2-3 kishë në klartë të Për këto të gjithë punë e kodimit? A, jemi në kërë gati, jemi në fazat të fundit, dhe personë e kërën dhe kodimit dhe jemi në rëndë e shëtëllar me kodusë të parë. Iniciativa e rëndë në shëtë planë për të nërë përgjëtë në që kemi vjetë në kodurës për gëtitë, të shë në bashkëpunim së nërë biznesin, jemi të kërë gjithë program, në përshu se pjesë në subvencionet në qeveria shqiptare, por në bashkëpunim së kërë gjithë në bashkë në kërë. Ta dhe bëste që të rinë këtë e mundësin që përshinë të kurse në përfituar të punët me para të rejnë, në cilë dhe pa është përshinë që rinë përgjënë. Nëjse, ajo i ditëmi që është vedëm me ato program, të rrgoj që me gjithë të komponent që përshinë të tani, me gjithë të fluks që vjen nga shkollat për do futet si disiplinë në vendet, ne do kemi një nëmër shumë hendë datë brënda një disperiullës, këse faktikisht ka fëmi që janë në hapin e parë, në ditën e parë e shkollës, në një periullë për e disa vitesh që janë shumë të avancuar në të fushë se sa lotën ato një sot një universitetë, apo që i nabarë universitetë. Pas, ne sot kemi fëmi të parë që më barojnë të unë, që janë njësuar në Akademinë e Kodimit. Jam disa vjetër dhe, do të shajtë të një për me. Nuk e zënë që në moshtë në kyre. Kalama ja, suksese. Suksese dhe... Edhe mbaj një mirë, me kujdes. Edhe bëni qef. Qef dhe punë. Ndërkonë zënë si pësoj të gjithë në Anglisë. Puna është qefi më i madhë.